ndjehem mirë, si thotë, edhe kena shoqërinë e mirë këtu. Pavarësisht se ne nuk ndajmë këto sena të gjithë shqiptar, por shumë e vërtet. Është interesant që mua më ka tërheq shumë Kosova. Shumë e vërtet. Do të thotë që keni shumë pozitivitet. O, faleminderit. Një gjë që ndoshta kishe pas dëshirë ta sjellësh nga Anglia në Shqipëri ose edhe në Kosovë. Diçka që është ndoshta më rregulluar ose e që kishe pas dëshirë me pru edhe tek ne. Diçka ndryshe. Diçka ndryshe, po. Që të ne mungon realisht. Janë shumë gjë. A ka diçka? Ka. Ka, për shembull? Tani, po të nisim ashtu, do të... Tani, do më thanë, ka disa gjëra, por... Si thënë, slowly, shdo gjë vjet duke rregulluar, sepse si në Kosovë, si Shqipëri, njerëzit tani janë gjërat më open. Edhe njerëzit kanë integruar. Po. Edhe nga pjesa e kulturës kanë mërë më zhvillim. Se ne kena ato se shqiptari nxehet shpejt në shumë në pjesën e kulturës flas, shumë kur je diku edhe s'len rradhë ose e do të nxehemi neve ose s'hapim rrugë. Po kemi këtë temperamentin pak më të temperamentin. Si, por shikoj që si popull ballkanas që jemi. Po, bravo, jena gjak nxehet. Edhe por shikoj që gradualisht ka vazhduar, dhe më thënë shtë gjë, si kur është stabilizuar, jo si vite më për para, kur vishim në thoshim, o, po, zvjet më zdo vi më, se vesh vi për shtë familje, se nuk vi, kur se tani jo, po vim. Ka në valu, dhe më thënë gjërat, po, si do shëtjet. Por, avash të gjë, po, pa vashti se mirë, pra, vëndi jotë, është vëndi jotë, sa do ne, neve të themim shtu, po, nuk rinë dotë. Po, do një komend është ta për temën që është diskutu edhe shumë këtë kohët e fundit në rrjetet sociale, do më thonë që ka të bëj me bashkimin kombëtar. Një koment i shkurt? Tani, dhe gjë këtu, mirë është të jetë, por ne nuk njëm qështje politike, se këto nuk nga përkasi nejnë artist. Vetëm një mendim kështu, du me thonë. Vetëm një mendim që ne... Sepse jam pikresh këta artista që po komentojnë, edhe për këtë arsye e bëra dhe si pyetje kështu. Po, por nuk hy më tepër unë, Majlina, se unë jam artiste, i dua të gjithë, në jena si Kosovë, Shqipëri, jena Vlazni, jena Shqiptarë të gjithë. E tha dhe më herët, rarë. Unë së ndaj këto gjëra, këto, ndoshta një nivel shumë i dobet, ose një element shumë i dobet, dalin për TikToka, në përfaqë interneti, që bënë këto përqarje dhe këto edukat jo të duhur për brezin e ri. Kjo së është edukat, së është kultur, kjo është disnivel, ose ignorancë, mund të themin shkurt. Se si Kosova, si shqiptarët e Shqipëris dhe shqiptarët më qëtë, në Irak e shqiptarë folim Shqipë. Edhe jemi një, definitivisht. Unë i dua dhe respektoj të gjithë. Po, besoj që edhe Adelina e ka të njëtën që ndrem.